prishmërit i kanë të mëdha. Sidomos ata të cilët janë regjistruar për herë të parë. Kolegji Universum në Ferizaj këtë të mërkur hapi dyert për studentët e rinj. E të entuziasmuar për fillimin e vitit të ri akademik në këtë institucion, disa prej tyre paten diçka për të thënë. Mendoj që Kolegji Universum ka mundësi shumë të mira, edhe për këtë arsye edhe kam zgjedhë. Jam shumë e lumtur që kam zgjedhur të jem studente e Kolegjit Universum. Kam pëlqyer kushtet që më kanë ofruar, edhe jam shumë e lumtur që ja ka pëlqyer për vetë. Inshallah më shkon mirë mua edhe krejtë. Në ceremoninë e fillim vitit nuk ishte si të mungonte edhe fjala e rektores. Sot shënojmë fillimin e një udhëtimi emocional për të gjithë ne. Universum International College nuk është thjesht një vend për të mësuar, por mbi të gjitha është një komunitet ku ëndrat marrin formë, aspiratat ndihmohen dhe rriten dhe ku e ardhmja juaj krijohet. Ndërkaq, themeluesi i kolegjit, Alejtim Berisha, tregoi për risitë e këtij institucioni arsimor në këtë vit të ri akademik. Këtë vit ka patur 2 ose 3 programe të reja. Ne kemi gjithsej 17 programe të akredituara në nivelin bachelor dhe master, duke fillu nga biznesi, shkenca politike, administratë publike, juridiku, shkencat kompjuterike, gjuhët, angleze, gjermane, gazetari digitale, deri te programet shëndetësore, mjekësore, infermieri, fizioterapi, higjienë dentare, teknik dentar. Të gjithë studentët e rinj patë mundësinë ta vizituojnë kampusin nga afër dhe vendet në të cilat do të kalojnë 3 vitet e ardhshme. Universum gjithashtu është përkujdesur që studentët e rinj të kalojnë një javë për plot aktivitete brenda mureve të këtij institucioni.